Dy aktakuzat e ngritura javën e kaluar nga Prokuroria Speciale Publike u janë dhënë dy gjykatësve në gjykatën penale njoftuar nga gjykata penale. Ndarja e lëndëve bëhet në pajtueshmëri me sistemin elektronik të ndarjes, ndërsa sipas informacioneve që po qarkullojnë në mediat elektronike, këto lëndë i kanë marrë gjykatësit Tatjana Mihajlova dhe Lidia Petrovska. Nga gjykata na informuan se ende nuk janë caktuar datat e gjykimit, gjithsesi mbajtja e diskutimit kryesor për të cilën nuk ka një afat të paraparë, por pritet një termin i lirë. Mediat elektronike shkruajnë se qeveria ka përgatitur një plan se si ta ndërpres funksionimin e Prokurorisë Speciale Publike. Mësohet se nga partia në pushtet kanë bërë presion përmes gjykatasve partiak në gjykatën kushtetuese që të mos vendoset në renditje ligji për Prokurorisë Speciale Publike para shpërbërjes së parlamentit. Për skaj punëve të tjera, pikrisht edhe skenari i këtill për Prokurorinë Speciale Publike ka qenë arsyeja për ndarjen në partinë në pushtet ku një pjesë të dyshuarve më së shumti kanë insistuar për atë që Prokuroria Speciale Publike të mos funksionojë, ndërsa të tjerët që e kanë kundërshtuar kanë theksuar se nuk do të jenë të qetë nëse bëhet ajo gjë, pasi që kjo do të nënkuptonte se kanë në të vërtetë biseda të përgjuara. Për krasit më të mëdhej për skenarin janë të njëjtit që kanë thënë se janë të pastër dhe se do të paraqiten në secilin skenar të ngritur nga Prokuroria Speciale Publike, pasi që nuk kanë bërë asnjë krim.